Investimi në portin e Durrësit ka nisur të tërheqë vëmendjen e qytetarëve që duan dhe kanë mundësi të blejnë një apartament. Megjithse asgjë konkrete për fillimin e punimeve, vihet re se më shumë të interesuar janë emigrantët shqiptar dhe pensionistët italian. Kemi italianët, janë kryesisht mosha e tretë që e shikojnë Shqipërinë apo edhe Bregdetin e Durrësit e shikojnë shumë favorshëm si klimë, si pozicion për të jetuar për pjesën e mbetur. Duke qenë se ato marrin një pension goxhat mirë në Itali, Itali e kanë ndoshta edhe të pamundur të jetojnë me atë pension që marrin. Ndërsa në Durrës apo në Shqipëri do jetojnë shumë mirë. Gjem nga gjitha llojet, domthonjë, që nga shqiptar, që nga tuaj, apo edhe migrant që kanë vite që kanë ikur. Eksperti imobilar Ervin Demirxhiu sqaron se në këtë zonë më shumë po kërkohen apartamente se sa ambiente biznesi. Më shumë janë tek apartamentet. Domthonjë, kërkojnë apartamente, ndoshta ato lajme që kanë dëgjuar fillojnë kërkojnë apartamente në zonë rreth e qarkë. Duke marë parasysh investimin që do të bëhet edhe metri katror i ambienteve do të jeti lartë, duke nisur nga 1.800 euro. Në moment që ti krijon një infrastruktur goxhatë mirë, ka një vëmendje të shtuar si nga vendi dhe nga jashtë normalisht çmimi rritet, është logjikshme. Në kulmin e debateve për projektin e portit të Durrësit dhe në kohën kur asnjë metër kub beton nuk është hedhur ende për nisjen e ndërtimit, apartamentet atje kanë nisur duke u shitur që nga enjtja 80-torit dhe në ditën e parë janë shitur dy godina disa katëshe.